Përshëndetje sërish, nisida drejtoria vendore policisë së Gjirokastrës në bashkëpunim me forcat e rënia dhe agjencitë e tjera licbatuese kanë arrestuar një nga autorët e shpallur në kërkim nga policia lidhur me vrasjen e biznesmenit Edmond Papa në nëntor të vitit 2022 në zonën e Selidës në kryeqytet. Më konkretisht, policia e Gjirokastrës ka arrestuar shtetasin Andrew Bode, shtetës i shpallur në kërkim për vrasjen e Edmond Papës, rreth 44 vjeç. Ky person është arrestuar nga policia në një banesë në Memalia, më konkretisht në banesën e shtetasit Julian Kalemi, i cili po ashtu është arrestuar nga policia e Gjirokastrës si person i cili ka prokrauar autorin e krimit dhe ka strehuar këtë të fundit në banesë. Në vijim të hetimeve nga policia e Gjirokastrës dhe nga agjencitë e tjera licbatuese në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, kanë vijuar kontrollet edhe në banesën e shtetasit Andrea Alias Adriatik Kalemi, ku në banesën e këtij të fundit janë sekuestruar dhe janë gjetur prova të tjera materiale që komplikojnë këtë të fundit dhe i akuzojnë për veprën penale mbajtje pa leje dhe prodhimi i armëve të shpërthyese dhe municioneve. Në banesën e Adriatik Kalemit policia ka gjetur një armë zjarri automatike, një armë gjahu, një gjerdan fishekësh, fishek luftarak, dy silenciator, një jelek antiplum dhe rreth 50.000 euro. Dhe ky i fundit më pas është arrestuar nga policia. Kujtojmë faktin që Julian Kalemi dhe Adriatik Kalemi janë kushërime njëri tjetrit. Adriatik Kalemi dhe Julian Kalemi gjithashtu janë të afërm dhe kushërin të Aleksandër Sadika, i cili u vra në qershor të vitit 2022, ku familjarët e tij të fundit kanë akuzuar biznesmenin Edmond Papa si autor dhe porositës të vrasjes së Aleksandër Sadikës. Më pas 6 muaj më vonë u ekzekutua në zonën e Selitës Edmond Papa, ku më parë është arrestuar Albano Velo si bashkëautor me Andrew Boden për vrasjen e Edmond Papës. Dhe ditën e sotme policia e Gjirokastrës ka arrestuar 44 vjeçarin, i cili ishte strehuar tek Julian Kalemi, i cili është kushëri i Adriatik Kalemit, të cilët rreth 1 muaj më parë në datën 20 korrik po në Memalia ju vra babai shoqëri Kalemi në një atentat ku mbetën të vrarë dhe dy persona të tjerë, të cilët ishin të pranishëm në lokalin ku po qëndronte babai i Adriatik Kalemit. Po ashtu kujtojmë faktin që më parë Adriatik Kalemit janë bërë dy atentate, një atentat është bërë në Greqi, po ashtu dhe vëllait e tij Zamir Kalemit u bën një atentat në zonën e Selitës dhe përplasjet e fisit Kalemit dyshohet që janë me fisin në Papa. Dhe për këtë arsye policia ka zhvilluar kontrole dhe hetime të thelluara lidhur me vrasjen e ndodhur në 20 korrik një muaj më parë, ku vra shoqëri Kalemi. Në vijim të këtyre hetimeve kanë vijuar kontrollet në zonën e Memalijet dhe duke vijuar kontrollet dhe hetimet e thelluara u zbulua që një banesë, pra në banesën e Julian Kalemit, i cili është kushëri me Adriatik Kalemit dhe të ndjerin shoqëri Kalemit që u vra më datë 20 korrik, është gjetur një nga autorët e vrasjes së Edmond Papës. Pra kemi të bëjmë një sakt vrasjes dhe përplasjes midis fisave Papa dhe vrasjes së Aleksandër Sadikaj. Aleksandër Sadikaj, që të thash, është nip tek fisi Kalemit. Faleminderit shumë Igli për detajet e këtij lajmi. Faleminderit juve.